Falënderimi dhe lavdërimi takon vetëm Allahut fuqiplot. Atë e falenderojmë dhe vetëm nga I fali dhe ndihmë kërkojmë. Paqja dhe mëshira qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të sinqertë dhe mbi të gjithë muslimanët që do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndershëm vëllezër, do të flasim për armikun numër 1. Ne si musliman lloj shmëri të armiqve kemi, por sot do të flasim për armikun numër 1, jo e vetëm I muslimanëve, po I tërë njerëzimit. Ajo shejtani, o djalli I mallkuar, që asesi më liru nga ai. Pse? Sepse Allah në Kur'an thot: "Elem ahad ilaykum ya bani Adam." A nuk ju mësova, nuk ju tregova, nuk ju premtova që ju o bita Ademit, alla ta'budu shejtan, që ju mos ta besoni shejtanin, mos ta adhuroni shejtanin, innehu lakum aduwwun mubin, sepse shejtani, djalli, është armik I qartë. Nuk ka këtë dyshim në armiqësi, a është as është. A shejtanin e kemi armik të qartë. 100% armik. Do shta ndonjëherë disa njerëz sot janë miq, nesër armiq, pas nesër miq, ndryshojnë. Mirë, po shejtani asnjëherë nuk ka miqësi me njeriu, që ne të afrojmë atë, ta fusim në shtëpi, ta marrësh me vete, po ti pa dash, ti dhe unë, ai vjen me ne. Këto është problemi. Edhe Allahu pastaj ajetin tjetër: "Inna shejtane lakum aduwa", me të vërtetë shejtani për ju është armik. "Fattakhidhuhu aduwa", e ju merrni për armik. O problemi se ne ndonjëherë shejtanin e marrmi për mik. Tash Allahu xhaleshanu na tërheq vërrejtjen. Sot shejtani është armik I juaj dhe merre për armik. Innama yad'u hizbahu, sepse shejtani, djalli, I thret njerëzit e vet, xhamatin e vet, liyakunu min ashabis sa'ir, që xhamati I tij, njerëzit e tij që shkojnë pas atij, të jenë nga njerëzit që do të hinë në xhehenem, që quhet sa'ir në këtë rast. Të ndershëm vëllezër, prej ditës që Ademi dhe Hava, si prindër tanë, kanë dalë nga xheneti, shejtanin e kemi armik. Se na ka prish rahati. Ajo dëshira e Zotit kështu më ndodh, mirë, po prej atë ditë shejtanin e kemi armik. Edhe duhet ta marrim si armik. Mirë, po Allahu xhaleshanuhu e ka caktuar shejtanin me ushtrinë e vet të jenë armik e tanë. Mirë, po Allahu xhaleshanuhu s'na ka lënë vet, po tash thot: "Unë ju kam furnizu dhe ju kam mësu disa armë të përdorni kundër shejtanit." Tash ne realisht në kemi vet. Arma numër 1, ose rregullin numër 1, se ne fort këto armë s'ban mi përmend, se më njëherë Allahu alem ku e çojnë mendën. Arma numër 1, rregullin numër 1 për me u ballafaqu me shejtanin e temessuku bil islam. Kapja ama fort për Islamin. Me këta dhëmballët, me këta dhamë të fort ku I kemi ngjatë në mbajt, jo me këta para. Pastaj mu thi dhami, pa më s'kaç atje me dhamë të dopt, me këto mbrenda që I ke. E kput. Edhe neve Allahu dhe ka përgatitur, thot kapu në për Islamin. Ama s'lin Islam. Edhe atë që e kena në zemër, edhe atë që e tregojmë jashtë. Së ndonjëherë diçka tjetër kemi në zemër e diçka tjetër tregojmë jashtë. Kjo nuk ka Islam. Këto problemi janë. Se ne realisht me vetvete kemi problem. Nuk jemi ata që pretendojmë që jemi. E shejtani nuk ka armik I thjesht. Ai s'ta fal. Mos të rreje diku se shejtani ta fal asnjëherë. Derisa të hinë xhehenem nuk lerat. E për me shpëtuar ne duhet mu ballafaqu me atë. Allahu në Kur'an thot:
Ja ejuhalladhina amanu dkhulu fis-silmi kaffe. O ju që keni besuar, hini në tërësi në islam, komplet, jo pak në islam, pak jashtë. E po dhe të ne tash, tek populli jonë, edhe pak musliman, edhe pak, ku e di une, 10% budist, 10% se gjuna, hindus, indian gjuna, gjerman gjuna, bugar gjuna, se dim qka hinë atash. Ska pak. Hinë komplet. Ne në islam du të me qenë komplet. Edhe qef, mund me bo njerësive me regula. Se nuk o punë prindi me fëmijë, hajtë va bëjmë qefin. Arsimtari me nëzënësit, va bëjmë qefin. Këtu nuk ka regula qef, këtu ka regula maksimale në realizim. Wala tattabi'u khutuwati shejtan, edhe mos shkoni pas rrugës së shejtanit. Innehu lakum aduwwun mubin, sepse shejtani është armik i qartë. Ama shumë herë Allahu xhaleshana përmend se shejtani është armik i qartë. Të ndërshëm vëllezër, rregulla numër D ose arma numër D sa i përket luftës tonë me shejtanin. Kujdes të veçantë, kujdes serios, kujdes të madh. Se shejtanin çka afron edhe ne ku shkoj. Sepse shejtani, djalli, ki po neve diçka kur na duket pak gjuna, nuk e kena fort problem, thash, shko në fundit, ose pak o kjo. Po nuk nis asgjë me shumë. Gjithçka nis ka pak, nga dalë. E ki po shembull ai nxonsi si ka bon sot detirat, nesër pas nesër, edhe mo një vjetë si ban. Ai një herë nis, një herë si bane, 2 herë, 3 herë si ban nis. Ai që s'mëson, një herë s'mëson e 2 herë, nis një herë, 1 e 2 e pastaj bon shumë. Edhe shejtani rruga e tij kështu. Një herë e ban një gjuna të vogël, edhe një, pastaj kur ta bësh atë gjunajin e madh, të duket prej fillim, shumë i vogël. E dita, prej gjunaj të vogël çonte e madhja, prej pak çonte shumë. A fundi nga gjunaj çon kufër, në mosbesim. Shifni ju do islamofoba, do shqiptar tonë, fatkeqësisht brenda popullit tonë, sa e shojnë feje, nëse janë kundra feje, se ato për një me, tash, a ka mundësi shejtani me udhëheq, për nëse nuk i armë me umbrojt nga shejtani normalit që të udhëheq. E treta të ndryshëm vëllezër, dhikrullah, përmendja Allahu subhanahu wa taala. Këtë duhet ta kemi parasysh për ditë. Edhe në namaz, edhe para se me ra me fletë, edhe pasi të zgjohemi, edhe kur të hipim vetur, edhe kur të hipim në autobus, edhe kur të ecim, edhe kur të kthehemi, edhe kur të takohemi me një. Dhikrullah. Allahu dhe leshanu thot, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ, kush i mbyll sit nga përmendja ose nga këshillat e Allahut subhanahu wa taala, nuqayyidu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Atëherë Allahu thot atij do t'jam çojmë një shejtan edhe ai do të jetë shok i tij. Edhe asnjëherë nuk e do. Zatën nuk ka nevojë këtu më frigo, po e hakja hak. Secili njeri në botë, a lintë, a ka shpirt, çtu ndjok se ka, me vete ka. Me bon shejtani, me na lon një 2 orë rahate, di bese në bu. Njerëzit më të mirë në botë bën. Hiç nuk le asnjë sekond rahat. Bile edhe në xhami kur të vish Allahu Ekber, me një herë thot, mos i ke haru veturën keq. Bo ta, çashtu ta mështje vllai që ti, mo veç kur ta shoh në sejt të kira. Kur ta shoh selam ki dhon, a mendën diku tjetër. Do të thonë shejtanin të ndëshëm vëllezër. Më të vërtetë i kemi armik serios, që edhe në namaz nuk le rahat. E katërta dhe e fundit, duke pas parasysh që mos avanojmë shumë, do të jemi bashkë. Shejtani më një mend, kur shkoni në rrugë, ku do të shkoni? Mos e bini punën vetë me tjenë, se shejtani njeriu në vetë e fiton si dush. Në qoftë se edhe kështu me njerëz vetë,
Nuk ban me uthu, nuk ban punkt une vetë, une, jo. S'ka une, ne. Ma mirë bashkë. Se shejtani si ta gjenje vetë njeriu e shkatron. Ose mundohet me shkatron. Por atë shkak, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aleikum bil jamaa, kapuni për xhamatin, bëni bashkë krejt. Wa iyyakum wal furqa, edhe ruajuni mos u përçani. Fa inna shaytana ma al wahidi, sepse shejtani rrimat që vet. Wa huwa min al ithnain ab'at. Edhe shejtani nga ata që janë ka dy, është më larg. Mendoj shumë e qartë. Para mendoj me qenë 3, me qenë 5, me qenë 1 miliard dhe me qenë 2 miliard. Ama jo shifni situatën tonë fatkeqësisht. Brenda popullit tonë 10 milion, trojet tona, sa jemi të përçarë. Para mendojmë brenda 2 miliardëve musliman, sa jemi të përçarë. E shejtani këtë e donë. Ama me qenë bashkë, vallaj, me siguri, punë do t'i kishim më mirë dhe më në rregull. Të ndërshëm vëllezër, këtë çështje ju jam i sigurt që e keni dëgjuar e dini kush është shejtani, çka është shejtani, mirë po si përsëritje edhe e fundit duhet me qenë të mesëm. Nuk ban me tepru as në fe, as në asgjë. Nuk ban me u bë ekstrem shumë në fe, veç ekstrem. Unë si të thame, e as liberal i çoroditur. As më fe, as na duhet, kjo s'na duhet e dhja. Në të mesëm. As ekstrem shumë, as liberal shumë. Mesëm. Sa Allahu xhaleshanu e don mesën. Inshallah Allahu na udhëzon, na mbron nga shejtani dhe të gjithëve në nacion. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum min adh-dhikril hakim wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على قائد المؤمنين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.